Të nderuar shikues, në Ditari në orës 9 do të ndiqni. Edi Rama pritet të drejtohet gjatë kësaj jave për presidentin Meta gjykatës kushtetuese pikërisht për mos dekretimin e Gent Sakajt, ministër të jashtëm. Partia Demokratike akuzoi kryeministrin Rama se po qeveris me sigurimin e shtetit të kohës së diktaturës janë rikthyer në polici, në organet e drejtësisë dhe në nivele drejtuese në shërbimin informativ të shtetit, deklaroi Enkelej Dalibeaj. Zonja dhe zotri, mirëmëngjes, mirë se po takohemi me Ditari në orës 9, drejt për drejt, këtu në ekranin e A2 CNN. Në minutat në vijim, gjithashtu do të keni mundësi të informoheni për të tjera pika si këto. Washingtoni paralajmëroi Venezuelën se do të kundërpërgjigjej ashpër ndaj kërcënimeve të diplomatëve amerikanë, ndërkaq presidenti Nicolas Maduro refuzoi ultimatumin e shteteve europiane për organizimin e zgjedhjeve brenda 8 ditëve. Tirana shpërfytyron Kamzën 4-1 duke marrë fitoren e 2 radhëse që janë gjitë në kuotën e 20 pikëve, larg zonës së ftohtë dhe më pranë pretendentëve. Të nderuar shikues, me zhvillimet dhe të rejat nga aktualiteti politik në vend do ta nisim edhe Ditarin e këtij mëngjesi. Këtë javë kryeministri i vendit Edi Rama pritet të drejtohet gjykatës kushtetuese për të ankimuar vendimin e kreut të shtetit Ilir Meta për mos dekretimin e Gent Sakajt. Burimet për A2 CNN konfirmojnë se qeveria pretendon një sër shkeljesh të kushtetutës me mos dekretimin e tij. Qeveria ka gati padin për presidentin e Republikës për mos dekretimin e Gent Sakajt në krye të diplomacisë. Burimet qeveritare i than A2 CNN se padia do të depozitohet këtë javë në gjykatën kushtetuese. Në dokumentin disa faqesh janë rreshtuar shkelje që sipas mazhorancës ka bërë numri 1 i shtetit shqiptar. Vetë kryeministri Edi Rama e paralajmëroi padin ditën e parë të sesionit parlamentar. Për rastin konkret, kemi përgatitur padin, pasi kjo është çështje që duhet zgjidhur qartë dhe përfundimisht në kushtet kur Presidenti i Republikës ka marrë përsipër të veprojë në kundërshtim me të gjithë traditën e asaj zyre. Mosdekretimi Gent Sakajt si ministër për Europën dhe punët e jashtme u kthye në mollën e sherrit qeveri presidencë. Meta nuk dekretoi Sakajin ministër të jashtëm, pasi e cilëson të papërgjegjshëm, pa përvojë mes të tjerash, nuk ka pasur certifikatën e sigurisë si zëvendës ministër, por ky nuk është rasti i parë që Meta mbraps qeverinë. Edhe në rastin e ministrit të brendshëm Sanderleshaj, u deshën 2 javë kohë dhe replika të dykashme mes institucioneve shtetërore në bulevardin Dëshmorët e Kombit për të finalizuar një firmë në dekret. Edhe aso kohë Rama paralajmëroi dërgimin e çështjes në kushtetuese, por me firmosjen e ish generalit duket se u la me aq. E kundërta pritet të ndodhë me rastin e Gent Sakajt. Ndërsa Partia Demokratike akuzoi kryeministrin e vendit Edi Rama se po qeveris me sigurimin e shtetit të kohës së diktaturës. Sipas nënkryetarit të grupit parlamentar Enkelej Dalibeaj, ata janë rikthyer në polici, ndërsa gjenden edhe në organet e reja të drejtësisë në kundërshtim me ligjin. Por sipas tij edhe kreu i Shishi ka promovuar 9 ish oficer dhe operativ të sigurimit të shtetit në nivele të larta drejtuese në shërbimin sekret shqiptar. Pasi morin qeveri, të gjithë pasardhësit e byros politike, miq të afërt të tij, Edi Rama riktheu në poste të rëndësishme drejtues të sigurimit të shtetit. Policia e shtetit sot drejtohet në të gjithë piramidën e saj nga ish oficer dhe bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Rasti i prokurorit të apelit krimeve të rënda Bujar Sheshi, spioni i sigurimit, u emërua në kundërshtim me ligjin në mënyrë që Edi Rama dhe vegla e tij Arta Marku të kontrollojnë Këshillin e Lartë të Prokurorisë nëpërmjet shantazhit. Partia Demokratike disponon të dhëna se në drejtimin e njeriu të Edi Ramës në shërbimin sekret Elidon Bendo, të paktën 9 ish oficer dhe operativ të sigurimit të shtetit janë emëruar në poste shumë të larta drejtuese në kundërshtim me ligjin e promovimit në detyrë
të personave të cilët figurojnë në dokumentacionin e sigurimit të shtetit. Sigurimi i shtetit nuk mund na jap drejtësi, as rend e as siguri. Shërbimi më i mirë që sot mund t'i bëjmë vendit është të largojmë pa humbur kohë arkitektin e qeverisjes me sigurimin e shtetit Edi Ramën. Ndërsa kreu i grupit parlamentar të LSI-s, Petrit Vasili, tha se prania e prokurorit Bujar Sheshi në Këshillin e Lartë të Prokurorisë duhet të pasohet me shkarkimin dhe hetimin e kryeprokurores Arta Marku. Kërkohet shpjegim pse zonja Marku nuk priti përgjigjen nga autoriteti i dosjeve për figurën e këtij prokurori që sipas dokumentave rezultoni lidhur me sigurimin e shtetit të kohës së diktaturës. Autoriteti përkatës i verifikimit të mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit ka marrë vendim dhe i kthen përgjigje zonjës Arta Marku në përputhje me procedurat e veta në datën 22 janar të vitit 2019. Pra në datën 22 janar. Arta Marku pa pritur as pak këtë përgjigje. Pikërisht në datën 31 tetor, vetëm 5 ditë mas shuarjes së shkresës tek autoriteti i dosjeve, e ka përcjell këtë kandidat si kandidat pas lloj problemi qartazi, ligji ka rënë për tokë, dhe cili është veprimi minimal i cili duhet ndodhi në këtë rast. Shkarkimi i menjëhershëm i Arta Markut, por dhe fillimi në ndjekjes penale për të dhënë përgjigje pyetjeve për çfarë arsye Arta Marku e shkel dhe dhuron ligjin, çfarë presioni ka, në ndikimin e kujt e zhvillon këtë gjë, dhe si e mban këtë përgjegjësi kaq të rëndë ligjore dhe penale, personale në radhë parë, po dhe në shkatërimin e institucioneve të sapo formuara të drejtësisë së re. Të nderuar shikues të ekranit tonë, është momenti të rikthehemi drejt për drejt në studion e Ditarit, edhe këtë mëngjes me të ftuarën tonë. Është zonja Edlira Gjoni, pedagoge dhe eksperte e komunikimit, e cila tashmë është bashkuar me ne. Mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Zonja Gjoni, me shqetësimet e fundit të opozitës, të cilët ju patët rasti dëgjoni edhe nga studio, dua ta nis. Flitet për element nga sigurimi i shtetit, nga koha e diktaturës, të cilët tashmë janë të përfshirë në strukturat e larta shtetërore si shish, por edhe sistemin e ri të drejtësisë. Si u duken këto akuzat të cilat adresohen nga opozita shqiptare? Të them të drejtën, nëse do të vazhdoni me retorikën të mos i besojmë asgjë opozitës, do ishe shumë e kollajt, por kam frikë se në këtë pikë është shumë serioze që të mos e dëgjojmë opozitën, të paktën për herë të parë duhet të fillojmë që t'i kushtojmë pak rëndësi. Unë e shikoj shumë të trishtueshme, nëse është e vërtet që të gjithë emrat që kemi 2 ditë që i dëgjojmë që janë bërë pjesë e shërbimeve sekrete shqiptare, apo që vinë nga koha e diktaturës, akoma janë në majat e sistemit informativ shqiptar, unë e shikoj se të frikshme dhe nuk besoj që ka ndonjë shqiptar me logjik të kthjellët që nuk e shikon të kthill. Besoj që ai sistem duhet të kishte mbyllur të gjithë historinë e tij me shqiptarët që në vitin 92, ja dhe në 93-shin, po më mbrapa, domethënë për mua ishte një surprizë me pakëndshmja e janarit, të them të drejtën, dhe pavarësisht se palët mund të fitojnë që politikisht të luajnë me të drejtën apo me të vërtetën që ekziston brenda këtij lajmi, është shqetësuese edhe pikë. Mos harrojmë që vendet që kanë kaluar në periudhën ish-komuniste të Shqipëria e kanë mbyllur këtë kapitull, përgjegjësit tashmë kanë filluar kapitull të tjerë të jetës ose nuk janë më pjesë e politikbërjes apo jetës publike në vendet ku ato kanë operuar. Është shumë shqetësues fakti nëse vërtet këto emra dhe një listë kaq e gjatë është pjesë e pa diskutim që mund të luhet politikisht mes palëve, sidomos kur bëhet fjalë për opozitën, megjithatë është një listë me emra konkret, të cilët tashmë janë bërë dhe publike. Që është akoma më e friksueshme. Shiko, Partia Demokratike mund të bëjë dhe opozita mund të bëjnë shumë diskutime politike, hedhin retorik, shumica gjërave që ato thonë nuk janë të vërteta, po kjo është shumë pikante për të qenë thjesht e pavërtetë ose për të qenë shashka e ditës. Më duket fyese, më duket e rëndë për qytetarin shqiptar, më duket e rëndë për politikën shqiptare. Nëse qoftë edhe pak nga këto emra që ne kemi parë në listë jetë e vërtet që janë pjesë e kupolës inteligjencës shqiptare, është për të friksuar, është për të irrituar, është për të marrë seriozisht, është për të shqyrtuar secili prej tyre. Kam tendencën të besoj që opozita nuk është duke gënjur për të gjithë dhe secilin prej emrave që është në atë listë. Pikante, si që thatë ju, por edhe konkrete. Ka qenë një situata dhe përplasja retorikave mes dy institucioneve më të rëndësishme në vend. Besoj e keni ndjekur me vëmendje presidentit dhe kryeministrit pikërisht për emrin e ministrit të jashtëm. Si e keni parë këtë luftë replikash mes dy palëve? Ju jeni edhe eksperte e komunikimit. Po, është shumë e vërtetë. Kam parë nga ky këndvështrim për të parë se deri ku mund të shkojë ajo që ne shikojmë në sipërfaqe dhe çfarë kanë thellësitë të saj. Unë gjithmonë kam besuar që kjo nuk ka qenë luftë institucionale, ka qenë përplasje individuale e
e palëve që e kanë drejtuar të gjithë të proces dhe shoqëri që nuk ishte përplasje institucionale, sepse do të kishim një krizë edhe më të thelluar se kjo që kishim, por zgjedhja që ju gjem është sërish në dëm të shqiptarëve, qoftë në dëm të Gencekës që është tani i autorizuar ose i deleguar që të luajë rolin e ministrit të jashtëm. Gjithë ky proces në fakt Alba ka bërë që të mos merret seriozisht as institucioni, as kushtetuta dhe as Ministria e Jashtme, do thoya Ministria e Europës. Gjithashtu, nuk duhet të merrem me të gjithë analizën që i kanë bërë moshës apo diturisë së personit që është emëruar ministri i jashtëm. Për mua procesi ka pasur ngërshë që në fillimet e tij deri tani që ne flasim dhe është duke u përuar në emër të shqiptarëve për një politikë të jashtme që është e deleguar. Si mund të jetë politika e jashtme e Shqipërisë, afrimi drejt Bashkimit Evropian, që duhet të jetë karta e parë më e madhe prioriteti i qeverisë shqiptare, ta luajë një deleguar dhe të jetë produkt i një procesi që është dukshëm i kontestuar, jo i qartë. Një kryeministër që është dhe ministër i jashtëm, i cili ja delegon pikërisht personit shumë të diskutuar kompetencat për të ulur në tavolinë e rëndësishme një periudhë shumë delikate për Shqipërinë. Kjo është pikërisht që duhet të marrim parasysh që të gjithë shqetësimi më i madh është që Shqipëria duhet të jetë në hapat e saj vendimtare drejt hapjes së negociatave. Jemi pas secilit prej vendeve të rajonit, mos harroni që Kosova është duke bërë hapa bindës përpara dhe ne kemi qenë 2013 që kemi ngelur në vend. Dhe unë nuk e kuptoj dot se si në këtë moment që për shqiptarët është kaq i rëndësishëm, sa kryeministria ta merrte të jetë seriozisht së bashku me presidencën, gjithashtu, sigurisht se politikanët janë të lidhur me njëri tjetrin, institucionet po ashtu. Në momentin që ne duhet të kishim marrë kartën e shpejtësisë drejt Bashkimit Evropian, ne vendosim që të merremi me lojra politike që kanë kosto sigurisht dhe përfitime për personat që e zhvillojnë këtë lojë, por jo për 3 milion shqiptarë të tjerë që presin që të ketë zhvillime ditore. S'ka asgjë kundër ministrit të deleguar. Sigurisht, po flasim për simbolikën e këtij veprimi dhe rëndësinë që ka në politikë. Dhe se sa mbas e lë Shqipërinë. Dhe sa mbas do e lë Shqipërinë ky vendim, sepse nuk mund të jetë një vendim rastësor, besojmë. Absolutisht jo, nuk është puna tek emri. Emri mund të jetë Gencaka, mund të jetë gjithë secili emër tjetër që do të kishte zgjedhur politika për të luajtur kartat e saj. Kjo është e gjitha një lojë midis kryeministrit dhe presidencës që po na kushton neve. Ky është shqetësimi im në të gjithën këtë histori. Emri mund të ishte çfarëdo lloj emri tjetër. Por edhe vetë Rama sikur të kishte marrë, të mos e kishte bërë pjesë të lojës politike të qenit të tij ministri i jashtëm dhe Europës, por të kishte qenë vërtet, do ishte shumë herë më mirë se sa të luhet me një gjë kaq serioze sa që është. Duke analizuar edhe retorikën për këmbguljen e këtij emri, emrin e Gencakës, pse besoni se u këmbgul kaq fort? Ishte ideja për ta çuar një vendim deri në finale? Apo ka diçka më shumë pas emrit të tij sipas jush? Nuk, jo, do isha shumë sikur të kisha një diçka më të madhe pas emrit personal, individual Gencaka. Sepse nuk është supozuar pak këto ditë, dhe ju e dini. Sigurisht që po, dhe shikojmë edhe të gjitha qëndrimet e tij ose se si është zhvilluar i gjithë historiku, por unë gjithë këtë histori nuk jam marrë me këtë kënd të trekëndshit, sepse ky është një trekëndësh ku ai rastësisht ndodhet në njërin prej kulmeve. Unë jam marrë me dy të tjerët, me kryeministrinë me presidencën që e kanë bërë peng, e kanë marrë. Gencaka është thjesht një peng në këtë histori. Është topi që mund të ishte gjithkusht tjetër në vend të tij. Është një top që janë duke i gjuajtur palët. Rama ka zgjedhur që të gjuajë pikërisht këtë top sepse sigurisht e kanë peshuar, e kanë prodhuar njerëzit e tij. Kështu që nuk e shikoj që ka të bëjë me Gentin vetë, nuk duhet të merrem më me personazhin Caka, se po merrem me shkon për te emrit. Pa dyshim. Megjithatë, përveç delegimit, zoti Rama pritet të bëjë një hap tjetër, ta çojë mos dekretimin e emrit të tij sot ose brenda kësaj jave në gjykatën kushtetuese. Ndërkohë që ne e dimë që gjykata kushtetuese është jo funksionale. Çfarë peshe do të kishte ky hap? Në një gjykatë kushtetuese që ai vetë e ka paralizuar. Çfarë peshe ka ky hap? Ky hap ka peshën e fitimit të kohës që është duke bërë kryeministri, por nga ana tjetër kjo i shkon për shtat sigurisht edhe palës tjetër. Dhe pse do t'i duaj kjo kohë zonja Xhoni? Sepse ndërkohë që kalon koha, shqiptarët harrojnë shumë shpejt se çfarë ka ndodhur dhe i jep kohë vetes që publiku të harrojë çfarë ka ndodhur, dhe që së dyti, më e rëndësishmja dhe më fatkeqja, është ai të peshojë se çfarë fiton dhe se si zgjidhen mosmarrveshjet që kanë dy institucionet me njëri tjetrin ose dy personat që drejtojnë institucionet. Në saktë, është thjesht fitimi i kohës që të sheshohen gjërat mes palëve, jo që vërtet të jepet një interpretim kushtetues për dekretimin ose jo të Gencakës. Gjyqtarët e gjykatës kushtetuese, edhe nëse nuk janë pjesë e gjykatës kushtetuese institucionalisht, është paralizuar nga politika shqiptare, emrat që e bëjnë atë gjykatë ose që do ta bëjnë janë këtu, dhe unë jam shumë e sigurt që individualisht këta njerëz janë pyetur. Kështu që qoftë Rama, është po një rreth vicioz. Padyshim, nuk ka asgjë të panjohur këtu, nuk ka asgjë që nuk do shpiki edhe një herë rrotën gjykata kushtetuese, do thotë diçka që ja ka thënë tashmë ose Metës ose Ramës. Nuk pres vendim të paparashikueshëm. Jo.
Duke lënë pas krave këto përplasje agresive të politikës shqiptare, dua t'ju pyes edhe si intelektuale, edhe si pedagoge, si e ndjeni veten të jetoni në një vend ku protestat nisin njëra pas tjetrës. Dëgjojmë çdo ditë për kauza të ndryshme, asnjëra më pak e rëndësishme se tjetra. Disa nuk finalizohen, disa thuhet se manipulohen, megjithatë protesta ka. Çfarë flet kjo për situatën aktuale të vendit? Trishtimi këtu është që të gjitha protestat shuhen, por lajmi mirë është që mbasi shuhen këto lindje të tjera. Do me thënë që shpirti i reagimit që ka pasur frikë se ka pas ngorë dhe shuar në Shqipëri, tregon që në fakt është aty. Dhe çfarë më pëlqen te kjo është që njerëzit nuk janë dakord me mënyrën se si janë duke u qeverisur me sistemin, jo me njerëzit, individët që përbëjnë sistemin, por me sistemin vet. Që do të thotë sa do të shkoj politika duke ignoruar këto protesta? Ja shkelën njërën, 2, 5, 10 mund t'i shkelin, po ne shikojmë që ato janë duke u ngritur, njerëzit janë vazhdimisht të pakënaqur. Zgjedhja e disa njerëzve mund të jetë për të bërë protestën, e disa të tjerëve do jetë në qershor që të rrinë të mos dalin në kutitë e votimit, edhe ajo është një formë proteste gjithashtu. Nuk mund të shkojë politika shqiptare përjetësisht duke ignoruar se çfarë ndodh në anën tjetër. Dhe nuk mund të jetë kurrë aq e fortë sa të pretendoj se të ketë luksin të ignoroj protestat që ndodhin. Unë besoj që kjo vjen e gjitha nga një pakënaqësi pjesë të cilës jemi të gjithë, një pakënaqësi e madhe, por edhe një farë jo lehtësimi që kemi për të jetuar në një vend që është kaq shumë i kapur nga politika. Nuk mund ta shmang pa ju marrë dhe një opinion të fundit për protestën e studentëve, pikën e kthesës ku ndodhet, një vendim që duhet marrë nga ana e tyre, ata të cilët po rezistojnë një pakt për universitetin i cili tashmë është bërë publik dhe disa pedagogë të cilët kanë artikuluar disa kërkesa të reja. Ku është sot protesta e studentëve dhe si duhet të ishte? Si duhet të ishte, mbase duhet të ishte si ajo që filloi në dhjetor, ku të gjithu egzaltuam aq shumë, mi po tani ka tre kulme, 3 pjesë të veçanta, si shumë gjëra të tjera, dhe tani jemi në fazën, e kemi kaluar dhe fazën madje për çfarë sondo, fitimi i kohës dhe gjitha taktikat politike që thash pak më parë që përdor politika, me njëra tjetrën është duke i përdorur sigurisht edhe me studentët dhe pedagogët, dhe me këta ka akoma më shumë efekt. Për çfarë sondo se fitimi i kohës është që secili prej fakulteteve tani ka një mini protest brenda mjediseve të veta, kemi klasa që bëjnë mësim, momentumi i protestës hiku, politika fitoi jo sepse kishte të drejtë kështu studentëve, por sepse është një makineri shumë herë më e madhe për të mundur, është fatkeqësi kjo. Po më thoni se u përdorën prapë edhe studentët dhe pedagogët? Nuk u përdorën, u përçan. Dhe kjo çoi në humbjen e protestës që për mua e ka humbur tashmë efektin e saj, për fat të keq. Isha pro protestës e mbështeta të doja që gjithçka që studentët kërkonin të merrte një përgjigje, u politizua tepër dhe pse ata nuk e lanë politizimin politika, e përdori jashtëzakonisht. A besoni se do të ketë një produkt final të përmirësuar të paktën? Jo. Për fat të keq nuk e pres, sepse nuk është në agjendën e politikës. Politika 3 ditët e para të protestës u trembu, shkund, derisa kuptoj që edhe kjo mund të shuhet si shumë të tjera. Nuk pres që të manipulohet, pres një apo 2 kërkesa në pamje të parë në sipërfaqe, siç jemi mësuar nga propaganda të shikojmë gjojat e adresuara, por për fat të keq nuk pres që kjo protest të ketë efekt. Unë shikoj pozitivitetin e gjithë gjendjes në Shqipëri varet vetëm nga hapat që ne do të bëjmë drejt Bashkimit Evropian. Në momentin që hapen negociatat, shtrëngohen çështje, shtrëngohet kontrolli ndaj korrupsionit dhe ndaj gjithçka tjetër të pisët që ndodh në Shqipëri. Dhe çfarë parashikoni për qershorin ju? Realiste, unë parashikoj që nuk do të ketë hapje negociatash në qershor. Sërish mbetemi pezull? Mbetemi në pezull, sepse kjo varet edhe për çfarë ne nuk kemi arritur edhe për shkak të gjendjes së tensionuar që është në Bashkimin Evropian, zgjedhjet që do të jenë aty, dhe të gjitha lojrave politike që bëhen në Bashkimin Evropian, të mos harrojmë gjithashtu që faktori shqiptar nuk është duke marrë pikë mbështetje në BE për momentin. Janë të kënaqur me vendet ballkanike që kanë duke bërë negociatat për momentin. Zoja Gjoni, unë ju falenderoj shumë që ishit sot me ne. Faleminderit Alba, kënaqësi. Javë të mbarë. Rikthehemi bashkë me të tjera informacione dhe raportime. Prestigjozja Heritage Foundation në raportin e saj të përvitshëm ka përmirësuar me 2 pikë vlerësimin e lirisë ekonomike të Shqipërisë. Por nga ana tjetër, raporti ka pasur kritika të ashpra sa i përket korrupsionit në administratën publike dhe nivelit të papunësisë. Shqipëria renditet e 52-ta në botë për sa i përket raportit të treguesit të lirisë ekonomike për vitin 2019 të Heritage Foundation, duke u përmirësuar me 13 vende krahasuar me një vit më parë. Vlerësimi i lirisë ekonomike të Shqipërisë është rritur me 2 pikë duke e çuar atë në 66.5 pikë. Në raport thuhet se për të promovuar kandidaturën e saj në Bashkimin Evropian, Shqipëria ka qenë duke kaluar në një sistem ekonomik më të hapur dhe fleksibël, duke zbatuar ristrukturime të ndjeshme. Por ndërkaq në raport theksohet se Shqipëria mbetet një nga vendet më të varfra të Europës,
me një rritje ekonomike të ngadalt, e cila pengohet nga një ekonomi informale e madhe, si dhe një infrastrukturë energjetike dhe transportit të dobët. Gjithashtu për Shqipërinë, raporti thotë se papunësia e lartë dhe një mungesë mundësisht nxisin një emigrim të ndjeshëm. Kritiki bëhet edhe legjislacionit shqiptar të pronave, që raporti e vlerëson të dobët dhe nënvizon se procedurat për regjistrim të pronave nuk janë efikase. Po kështu nuk kursehet as administrata publike, që sipas raportit të Heritage Foundation, vazhdon të plakoset nga mungesa e efikasitetit, paaftësia dhe korrupsioni i gjerë. Mëngjesi i sotëm ka nisur me mbledhjet e grupeve parlamentare të dy partive kryesore, Partisë Socialiste dhe Partisë Opozitare, Partisë Demokratike, të cilat tashmë ka nisur. Janë gazetarët tonë, Marcela Karapanço dhe njëkohësisht Klementina Cenkollari, të pozicionuara në dy subjektet për të na raportuar pak me më shumë detaj për mbledhjet e grupeve parlamentare të cilat tashmë ka nisur. Zhvendosemi fillimisht në Partinë Socialiste për të parë se çfarë po ndodh në mbledhjen e grupit parlamentar atje. Është Marcela Karapanço, e cila do të na jap pak më shumë detaje. Presim Marcelin për pak sekonda, derisa të jetë e gatshme për të na raportuar për gjithë çfarë po ndodh në mbledhjen e cila sapo ka nisur edhe në selinë e Partisë Socialiste në këtë mëngjes. Po Marcela. Alba, ka nisur në fakt në këtë moment e mbledhja e grupit socialist, janë duke ardhur edhe deputetët e fundit, ndërkohë që sapo ka përfunduar edhe mbledhja e kryesisë me ministrat e rinj. Kjo është mbledhja e parë në fakt që ministrat e rinj i bashkangjiten grupit parlamentar socialist për këtë sesion të ri parlamentar. Ata janë ndryshuar vetëm gjatë ditëve të fundit të 2018-s dhe do të jenë në këtë mbledhje të parë të grupit parlamentar socialist. Nga sa unë jam informuar, në agjendë të ditës së rendit do të jetë pikërisht sesioni i ri parlamentar, ai që do të nisë edhe me seancën konkrete të së njëjtës, ku do të ketë edhe votime dhe miratime të ligjeve dhe rendit të ditës me projektligjet që do të kalojnë. Do të jepet atje edhe qëndrimit të cilët duhet të kenë deputetët dhe kryesisht ministrat e rinj, ndërkohë që detaji që mund të them është se zoti Rama nuk është ka qenë i pranishëm në mbledhjen e kryesisë me ministrat, por as në mbledhjen e grupit parlamentar socialist. Kujtojmë që këtë javë nga burimet tona brenda qeverisë kanë konfirmuar se pritet që mazhoranca t'i dërgojë gjykatës kushtetuese Alba në kërkesë padin për presidentin e Republikës zotin Ilir Meta për mosdekretimin e Gencakajt në krye të diplomacisë shqiptare. Edhe ky i fundit, unë jam informuar se pavarësisht se ka rolin e zëvendës ministrit edhe është deleguar kompetenca e ministrit, do të jeti pranishëm në çdo mbledhje të grupit parlamentar socialist. Marcela, unë të falenderoj për gjithë të informacion para prak, sigurisht që do të kemi komunikimet të tjera bashkë orë pasore. Tashmë do të shohim se cila është agenda e mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të zhvendosur më njëherë në selinë e kësaj partie, ku është kolege jon tjetër, Klementina Cenkollari, e cila do të na jap detaje dhe informacione edhe nga agenda e mbledhjes tjetër. Po Klementina. Po, Alba, në fakt, Partia Demokratike zhvillon mbledhjet e radhës, në vëmendje sigurisht është pjesëmarrja ose jo në komisionet parlamentare e kësaj force politike, siç son burimet tona brenda mbledhjes së grupit. Partia Demokratike do të jetë pjesë e komisioneve parlamentare, përpasoj me shumë gjasë do të jetë edhe në seancën plenare të ditës së njëjtë. Natyrisht që në fokus të mbledhjes janë edhe diskutime të tjera që i referohen protestës që ka thirrur Partia Demokratike. Më e afërta në datën 4 shkurt pritet të vendoset se cili do të jetë qyteti i parë që do të ndalet në protestë Partia Demokratike, për të finalizuar më pas protestën e madhe atë datës së 16 shkurt. Kujtojmë që deputetët kanë marrë detyra të posaçme për të organizuar strukturat në të gjitha qytetet e vendit me qëllim një pjesëmarrje masive të qytetarëve në protestën e 16 shkurtit, dhe kjo është gjithashtu nga temat që mendohet se diskutohet në këtë mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Por ajo çfarë ka rëndësi natyrisht ka vendimarrja e kësaj force politike për qenë pjesë e komisioneve parlamentare në këtë sesion të ri të kuvendit. Klementina, unë të falenderoj gjithashtu për përmbledhjen informative që solle këtë mëngjes. Do të mësojmë dhe zhvillimet e fundit nga arena ndërkombëtare. Shtetet e Bashkuara paralajmëruan Venezuelën se çdo kërcënim kundër diplomatëve amerikan apo liderit të opozitës do të përballej me kundërpërgjigje të fortë. Sigurisht tashmë ka ardhur edhe reagime për sigurinë kombëtare nga John Bolton, të cilët përbëjnë një sulm të rëndë ndaj sundimit të ligjit. Paralajmërimi vjen disa ditë pasi Washingtoni dhe mbi 20 vende të tjera e njohën opozitarin Guaido si president të përkohshëm. Ky i fundit ka organizuar protesta të reja antiqeveritare të mërkurën, por edhe të
shtunën që lëm pas. Guaido u vetë shpall lideri përkohshëm i Venezuelës në 23 janar të shtunën. Disa vende europiane thanë se do ta njihnin kreun e opozitës si president nëse nuk do të mbahen zgjedhje të parakohshme brenda 8 ditëve. Por presidenti Maduro refuzoi kërkesën dhe kërkoi tërheqjen e ultimatumit. Një sulm terrorist në ishullin Jolo të Filipineve i mori jetën 27 personave. 2 shpërthimet ndodhen në një katedrale, ndërkohë dyshimet se autor të sulmit mund të jenë një grup terrorist i cili operon në vend që prej vitit 1991. 2 bomba të shpërtyera në disa minuta njëra pas tjetrës kanë shkaktuar viktimat, por edhe dhjetra të lënduar në Jolo, një ishull të Filipineve. Ndërkohë atentati ka ndodhur gjatë meshës së të dielës në katedralen katolike të këtij ishulli. Bomba e parë thuhet se ka shpërthyer në derën kryesore, kurse tjetra në sheshin përballë pasi u mblodhen edhe forcat e rendit. Ndërkohë trupa të shumta kanë rrethuar objektin e kultit. Ndërkohë, shohim dhe të tjera zhvillime të cilat gjithashtu vijnë nga arena ndërkombëtare. Do të mbetemi në Mbretërinë e Bashkuar. Është shtuar trysnia ndaj Theresa May për të siguruar lëshime të Bashkimit Evropian lidhur me çështjen e kufirit të Irlandës së Veriut. Ish sekretari për punët e jashtme Boris Johnson tha se nëse do të fitonin atë që e quajti klauzola e lirisë, ky do të ishte një lajm shumë i mirë për Brexit. Ndërkohë parlamentarët do të votojnë ditën e martë lidhur me një seri ndryshimesh të planit të Theresa May, të cilat mund të përcaktojnë drejtimin e ardhshëm të Brexit. Por autoritetet irlandeze bën të qartë se ndryshimet lidhur me mekanizmin frenues që synon parandalimin e kufive të fortë nuk do të mund të pranohen. Njihemi dhe me zhvillimet e fundit në sport. Do të ndalemi fillimisht tek një nga ndeshjet më të rëndësishme të javës së 19 dhe bëhet fjalë për Tiranën, e cila vijon të fitoj. Pas ndeshjes në kupë ndaj flamurtarit, bardhë dhe blut shpërfituan Kamzën 4-1. Ka qenë një fitore me përmbysje e kryeqytetasve, të cilët e mbyllën pjesën e parë në disavantazh, madje shpërdoruan edhe një 11 metësh. Në 45 minutat e dyta, edhe fal kartonit të kuq të kundërshtarit, skuadra e trajnerit Mema u fut në fushë me një tjetër fytyrë, duke gjetur jetën plot 4 herë, me golat e Hasani 2 herë, sulmuesit Ngo dhe Dokës. Tirana merr fitoren e dytë radhëse që e ngjitë në kuotën e 20 pikëve, larg zonës së ftohtë dhe më pranë pretendentëve. Me njerë pas përfundimit të sfidës ndaj Kamzës, presidenti i Tiranës, Refik Halili, është shprehur i lumtur për fitoren dhe se shpreson që kjo ecuri e skuadrës të vijojë. I pyetur lidhur me merkaton, kreu i klubit theksoi se shpresat janë minimizuar së shumti në janar, megjithatë mund të ketë ndonjë lëvizje surprizë në ditët e fundit. Themi drejtën, kemi kalu edhe vazhdojmë kalojmë strese. Shpresojmë që ekipi të vazhdojë rrugën që ka nisur gjatë kësaj faze. Shpresojmë që të bëjmë vazhdimisht më të mira, edhe të shkojmë aty të largohemi zonës rrezikut. Se do ma bëni këtë pyetje, jam i bindur, edhe për çështjen e markatës. Kam thënë, skuadra ka mjaft lojtar të mirë brenda në skuadrë. A ka nevojë për blerje? Gjithmonë mirë është që të kemë sa më shumë blerje, po nganjëherë blerjet edhe shqetësojnë skuadrën. Kështu që unë për vetë jam shumë i lumtur që të vazhdoj me këtë ekip, kam besim që ky grup që do shkojnë përpara. Fundjavë rrallë në kampionatin italian të futbollit, atje ku vetëm në 4 ndeshjet e pasdites së të dielës janë shënuar plot 22 gola. Në fakt spikat barazimi i pabesueshëm i Atalantës portierit Berisha, e cila ka barazuar 3-3 ndaj Romës pasi ndodhej në disavantazh të 3 golave. 7 gola janë shënuar ndërkohë në ndeshjen Chievo-Fiorentina, e cila u fitua me rezultatin 4-3 nga miqt. Në takimet e tjera, Frosinone shkatroi 4-0 Bolognën, duke marrë 3 pikë që rrisin besimin për të qëndruar në elitën e futbollit italian, ndërkohë që surprizuese është edhe fitoria 3-2 Spal ndaj një rivali direkt siç është Parma. Nga ana tjetër, Barcelona nuk njeh kundërshtar. Katalanasit ruajnë diferencën prej 5 pikësh ndaj Atleticos së Madridit edhe në javën e 21 të kampionatit spanjoll, pas fitores së pastër 2-0 ndaj Gironas. Semedo në pjesën e parë dhe i zakonshmi Leo Messi në të dytën i dhan atyre fitoren e radhës me Barcelonën, që marshon e vetme në krye të klasifikimit. Ndërkohë, në javën e ardhshme, kampionët do të presin në shtëpi Valencian.
Bayerni Munichut vijon ndjekjen e Dortmund javë pas jave. Bavarezët fituan në Allianz Arena 4-1 përballë Stuttgart, duke u ngritur sërish 6 nga verdhezint, të cilët kryesojnë aktualisht Bundesligën. 7 fitore radhazi për Bayernin, me sa duket nuk janë mjaftueshëm për të kapur kreun, pasi ecuria e Dortmund është pothuajse perfekte. Kampionët gjerman duhet të shpresojnë javë pas jave për një ndalesë të kundërshtarëve në mënyrë që të shkurtojnë diferencat mes grupeve. Të nderuar shikues, në këto minuta të ditarit ju ndoqët. Edi Rama pritet të drejtohet këtë javë gjykatës kushtetuese për presidentin Meta për mos dekretimin e emrit të Gent Sakajt si ministër i jashtëm. Partia Demokratike akuzoi kryeministrin Rama se po qeveris me sigurimin e shtetit të kohës së diktaturës, janë rikthyer në polici, në organet e drejtësisë dhe në nivele drejtuese në shërbimin informativ të shtetit, deklaroi Enkelejda Libeaj. Washingtoni paralajmëroi Venezuelën se do të kundërpërgjigjej ashpër ndaj kërcënimeve të diplomatëve amerikan, ndërkaq presidenti Nicolas Maduro refuzoi ultimatumin e shteteve europiane për organizimin e zgjedhjeve brenda 8 ditëve. Tirana shpërfituron Kamzën 4-1 duke marrë fitoren e dytë radhazi që e ngjitë në kuotën e 20 pikëve, larg zonës së ftohtë dhe më pranë pretendentëve. Zonja dhe zotri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 9 këtu në ekranin e A2 CNN. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju ftoj të na vizitoni edhe në faqen e internetit a2news.com. Bashkë ndajemi këtu.